apostrofohet në këtë vendimin e presidencës, presidentes gjithsesht, ajo gjithmonë ka kërkuar reformë zgjedhore dhe disa prej tyre vazhdimisht edhe ajo ka ngritë zërin që të përmirësohet, por asnjëherë nuk ka pas përkraje nga politika për ta bërë atë reformë zgjedhore. Po, vërtet e do ka së do shkurbani Albin Kurtit. Domthon ti jam qartë jo sa smoni ashtu siç e ka parashkru me ku rolin e saj Albin Kurti si notereve që ka kryer një obligim që ka pas ndaj Albin Kurtit. Pra nuk ka diçka tjetër. Nuk ekziston as argument, as publik, as ligjor që zonja Ndoka i zgjodh me shkarku. Pra ju thuani pra, se ka qenë presion. Kjo ju ka ju kanë bjetu disa presidencës. Me starrojmë ju ka bjetu disa presidentëve. Pra ka qenë president, edhe kur ka qenë ushtruzi tyre e Prasniqi, edhe kur ka qenë president Adi Fetja Joga, edhe kur ka qenë Hashim Thaçi, se ka kry punën e vetë me përgjithsi, në thashe herë ingerencat apo autorizimet e presidentit Kosovës përfundojnë momentit që formalisht antarët e Komisionit Qendror Zgjedhor e dhonë betimin të parati. Pra nuk është që ai ka ndonjë farë mundësie, do mon mja ndërprejti kujna mandatin, pse ati nuk i pëlqenë. Pra edhe du t'i mbojmë lartë. Qfarë forme, si pas jush, mund të ndodhë përfundimi i mandatit kryesuesës e KQZ-s? Nëse jo presidenti që pëthuni jo, kush ka të drejtë që ta... Ligji, nëse zonja Doga kishë bënë e shkele ligjore të theksune që kishë damtu integritetin e zgjedhe, ose nëse zgjedhe në Kosovë kishë ndështu, ose kishë pasë në i cenim të tyre edhe i zhvërtetu me vendim, normal që ju kishë ndërprej mandati. Pra, mund me merë vendim gjykata, po mund me merë presidentin këtë ras nëse eksistojnë arsye, po mënyrën qysh përvendime kolegiale, për cilat e nuk ka morë pjesë vetë ose ka votu kunder, shkarkohet, kjo është absurde, edhe të akuzohet për të. Pra, këtu vetë kërkesa për me jopë dërheqje në këbim një minjoje, të regojnë që nuk ka egzistu asë i fakt për në shkarku. Dhe ka reagu sët njëri prej zyrtarve, pak para pak minuta, njëri prej zyrtarve të presidencës, Artem Nurhati, që gjoja nuk ka pasur takim dhe ofrim të minjojes për shkëmbim të dërheqjes, dhe më dhone ka demantu këtë qështje të pak të në kështu thëtaj, dhe riso ka pasur dhe një reagim të Lerin Veles, një antari tjetër të kabinetit të presidencës, që ka thënë se... Po për atë paguën ata që të mbrojnë presidentën, demokratike, integriteti, besimi në institucione për administrim dhe dërët... Krejt normale është janë shërptuar të borit presidencial, janë të vetëmit këta dhe vetë vendosja që së dhe kam shtetë këtë vendim, dërso këtë pjesa tjetër e shëqërisë, Kosovore janë shqetsunë, përshi edhe pranor medjash, njerës që njojnë, edhe në bikëshyrin Komisionit Qendror Zgjedhor, që sa vite kem po reagimin e Albert Krasniqit, kem po të Eugen Cakullit nga KDI-ja, edhe gjithë njerës që kanë... Gjithë njerës dhe mod që kuptojnë që ka është procesi zgjedhor, unë më ka orë mirë sa që është në brojtë atë cili dhe, edhe vetë nëse do të isha në këtë pozitë, kësha dëshiru më në brojtë. Po qëfar do të bëni ju, do të drejtojnë i gjukatës kushtetuse, do të alenim? Do të bashkërëndojmë këtë qështje, nuk është njëra për mundësive mund tjetë që ne do të bojkotujmë punën e Komisionit Qendrorë Zgjedhore. Nëse zonja Osmani veprën këtë mënyrë, ka rëshin institucionit pa më varën dhe shkërëntin bon Komisioni Qendror Zgjedhor i Levizjes Vetëvendosje, edhe në të organizojnë zgjedhjet. Pra kjo mund tjetë një pej... Kjo që ka ndohë së, do mund është sulm direkt ndaj kushtetutës, në institucionit kushtetus, nuk është punë e thjesht, ishtë dosh në shqetsus, se cilë i votus. Pra nuk ka përfundu knasia tyre me mërimit, mesav, dojve, tezev, nipav, na për gjitha pozicionin në Kosovë, na për bërdën dërmore publike, për cilat kanë full 4 vite, pas një konkurs publik, të cenu drejten e barabart konkurimit, të morë gjitha pozicionin politike, pra për hertë po një sërinë në Kosovës, një parti e ko gjithë pushtetin në Kosovë, ama pushtetin absolut në Kosovë. Se për këtë tyre punësime, vjo se ja keni lënë kesh asë njëra parti? Kosovë asë si herë, për hertë po në këtë mënyrë do më drejtuhet. Drejtuhet me gjitha gjërat përkëshme, të mrune panaj proces konkurus, asë formal, pra të mrune, gjitha institucionit i ka një përsan. Në vjesht i kemi zgjedhjet lokale, a mund të ndodhë dhe bojkotimi i zgjedhjeve? Është hap radikal.